Vladimir Putin nuk ka asnjë dyshim se dashaqeqet e Rusisë po përpiqen ta turbullojnë këtë vend dhe atë jo vetëm duke i ndihmuar Ukrainës në luftën që nisi para më shumë se 15 muajsh. Për më tepër, sipas tij ata po duan ta bëjnë këtë duke nxitur ngatresa ndërmjet të, si shta, 190 grupeve të ndryshme etnike në vendin euroaziatik. Ви знаєте, що зовсім недавно в рамках соответствующего Сот померемо ме тема те нейта, че лідер ме гарантимен сигурис на Руси, на кот раст гарантимен сигурис вендоре политике, дуке дитур са ата че нук на дуан те мирен, ян дуке интенсификуар перпиекет, на манюр че тензи синга треса бренда федератес русе, ю дhe un дуе те бэм гjithçka дует, на манюр че те мос и лом ата, та бэй një gjë të till në asnjë rrethon. Putin, që bëri këto komente gjatë një takimi virtual me antarët permanent të Këshillit të Sigurisë së Federatës Ruse, ka thënë më herët se Perëndimi dhe NATO nuk mund t'i bëjnë gjë shtetit të tij, pasi e ka ushtrinë e dytë më të fortë në botë. Por me këtë deklaratë shefit të Kremlinit u tall të premten sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken, që tha se ushtria e Ukrainës është më e fortë se ajo e Rusisë. Kremlini shpesh pretendon se ka ushtrinë e dytë më të fortë në botë dhe shumë e kishin besuar këtë. Sot shumë kush është atë si ushtrinë e dytë më të fortë në Ukrainë. Ky është një rast studimi se si dështon një armatë e tillë. Rusia vlerësohet që pësoi më shumë se 100,000 dëme në njerëz në vetëm 6 muaj të fundit. Blinken tha se paqja e plotë në Ukrainë arrihet vetëm atëherë kur nga këtu largohet edhe ushtari fundit rus.